Le të vazhdojmë këtu. Disa krijues danez, arkitekt, që punojnë në Tiranë. Po, në Tiranë. Do të thotë kanë projektet në Tiranë. Është Bjarkenus, që punon për teatrin e ri kombëtar, nuk e dija këtë. Dhe dikush tjetër, që kaloi bashkë me danez të tjerë, sa ditë përpara dhe që ishin tanë sa mjaftëm dhe i tuajët, është një studio, Sebra, që ka fituar një konkurs shumë të madhë për një kullë në qendër, për apartamente, apo për përdorimet të ndryshme, për apartamente dhe për të tjera qëra. Kjo është zyra ime. Këtu punoj, dhe këtu pikturoj. Ndodhë gjatë takimeve. Pra, aktualisht, keni dy zyra. Po, ata ulem, du dhe unë nga në tjetër dhe ndërkohë se dojtë. Ju lutem. Pra, këto janë tuajas dhe mund t'i njohë. Është letra e murit. Kjo është për ju. Është i punuar me dorë. Dhe të pari, kjo është një shall. Është shumë i bukur. Shumë i bukur. Dhe ky është një mozaik shumë e famshëm e Shqipërisë. Është po kështu edhe një edicion shumë i kufizuar, është për ju dhe një çantë. Me çantën mund të shkoni të bëni pazar tjelave. Nuk e kam parë kurrë një zyrë të tillë. Duhet jetë vetmja në botë. Angela më thatë një të gjë. Po, thatë të njëjtën në gjë. Pikturon aty, drejtë për drejtë, jo, janë vizatimet. Pasta hidhen në kompjuter, përpunohen, priten dhe pastaj prodohen. Të këndshme. Më pëlqejnë vizatimet, faleminderit shumë. Kjo e kam bërë qendër për hapjen dhe dialogun, pra kati i parë është i gjithi për publikun. Këto hall e kemi për delegacionet. Këtu, kjo është drejtoresha, përshëndetje, kryeministre, mirë se erdhët në qendrën për hapje dhe dialog. Këtu kemi një sal të vogël kinemaje për studentët, e për grupe që të vinë, të diskutojnë, të shohin video. Këtu kemi bibliotekën. Kjo është biblioteka shumë funksionale, ka edhe një videotekë. Gjithashtu ka edhe aktivitetet të ndryshme promocionale që zhvillohen. Këtu kemi literaturë politike dhe sociale. Të gjitha këto janë të dhënat e qeverisë qysh prej ditës së parë zyrtare pas pavarësisë. Është gazeta zyrtare. Këtu ju do të lini një shënim. Të gjithë vizitorët e shquar e bëjnë këtë gjë. Këtu? Po, këtu. Faleminderit.
And these are tables made by Albanian. Këto janë tryeza që janë bërë prej gurësh shqiptar. Dhe gjitha tryezat mund të bëhen një tryeze vetme, dy mund të bëhen bashkë dhe të shkëputen. Ndërkohë që këto piktura janë nga një program që kemi për fëmijët në qendër. Ata mund të vinë, mund të bëjnë vizatime, ne i ekspozojmë, ata vinë me prindrit. Këtu do t'ju tregoj një gjë të fundit. Jam I sigur që nuk e ne pasur rastin të shihni. A keni pasur rastin të shihni tryezën e përsosur demokratike? Jo, nuk ma hamandja. Është këtu. Është tryeza e përsosur demokratike, sepse ti nuk e di se ku është shefi. E jani të shihni tryezën demokratike. Nuk e dini se ku është shefi, apo jo? Kështu që... Atëra ku do të ulesh? Në ndonjë pse. E pat? Tryezën? Kjo është pamja e parë e tryezës demokratike, sepse nuk e di se ku është shefi. Kulen jo. Kudo që ti jetë mundur për të. Tashmë do t'ju tregoj një projekt të madh jashtë. Gjatë komunizmit ka qenë piramida, një lloj mauzoleumi I diktatorit. Këtu? Jo, jashtë ndërtesës. Dhe tashmë po e transformojmë në qendrën më të madhe rajonale të inovacionit digital. Është një projekt që po bëhet nga vini mas dhe më vërë dhe vëja holandeze, edhe ata janë mjaft me emër. E kemi rindërtuar thuaj se të gjithën. Këtu ka qënë piramida. Tani do tjetë për biznese start-upe, po pjesët e muzeut nuk janë matu, janë hequr. Këtu do të ketë start-upe, do të ketë kurse për fëmijën dhe gjitha elementet e inovacionet digital. Nuk e di në qovë se ke dëgjuar për një program tjerë zakonshëm që është krijuar në Armeni dhe quhet Tuma. Dhe më pas u morë në Francë, mendojt në Londër, dhe ne jemi të tretët që e kemi marë. Është një program ku fëmija e moshës 7 vjeqare, 8 vjeqare, a 10 vjeqare, në rrem të mësojnë teknologjin, por në një mënyrë shumë ndryshe nga ju e zakonë shmja. Pra, ju mësojt robotika, të tjera elemente. Praktikisht është vëndi me I sukses shëmë tu, është nga në tjetër. Janë fëmijët interesuar për të? Nuk kemi më vënde. Ndërkohë që flasim, kemi 1500 fëmijë, nuk ka vënde. Dhe puna që bëjmë, do t'jenë këtu pastaj, po, do t'jenë aty. Nuk kanë më vënde, është një program jashtëzakonshëm, shihene, është program I shkëlqyer, sepse I ndihmon fëmijët të kuptojnë se këto mjete, këto pajisje nuk janë për të luajtur, për të humbur kohën, por janë për të bërë diçka tjetër, për të zhvilluar ata, po, po. And this boulevard also was planned by the Italians. Dhe ky bulevard po kështu është projektuar nga italianët në kohën e mbretit. Kjo është ndërtuar nga sovjetikët në vitet 50 dhe ka pasur komitetin e përgjithshëm partisë komuniste, ndërkohë që tani është parlamenti. Ky është hoteli I parë I huaj që është ndërtuar në vitet 90. Vitet 90, po. Pra, ju thoni që kjo është ndërtuar nga italianët, bulevardi po, ndërkohë që atje është universiteti.
Një stadium I ri është aty. Ky pra thoni që është parlamenti, po, është parlamenti.